Përshëndetje, në këtë video të tregoj se si të përdorim aplikacionin Google Docs të ofruar nga Google. Këtë veprimtari ju mund ta kryeni nga kompjuteri juaj ose nga telefoni. Në rast se nuk keni Google Chrome por keni web browserat të tjerë, atëherë mjafton që të shkruani google.chrome tek pjesa e searchit dhe automatikisht do të jeni tek faqja e Google-it. Aplikacioni Google Docs gjendet tek lista e aplikacioneve të ofruara nga Google tek butoni me pika. Pasi ju ta klikoni, atëherë këtu bëni scroll për të gjetur Google Docs. Ja kur është ikona e Google Docs, klikojmë mbi të dhe automatikisht jemi të vendosur tek aplikacioni ku do duhet të punojmë. Google Docs është një mënyrë e mirë për të krijuar dokumenta online. Në këtë mënyrë keni mundësi që t'i dërgoni ato më lehtësisht apo ti shpërndani me njëri tjetrin. Tek butoni i menus kryesore, i cili është ky butoni me vija lart në të majt, ju shfaqen disa kategori. Ju mund të krijoni dokumenta nëpërmjet Google Docs, të cilat janë dokumente të ngjashme me dokumentat që prodhohen nga Wordi. Ju mund të krijoni gjithashtu dokumenta në Google Sheets, të cilat janë dokumenta që përngjasojnë me Excelin. Mund të krijoni dokumenta në Google Slides, që përngjason me PowerPointin, pra mund të krijoni slide të ndryshme për prezantime, ose mund të krijoni forma. Format mund të jenë për shembull forma të kontaktit, forma për ftesa të ndryshme, forma për të vendosur të dhënat personale e kështu me radhë. Ju mund të përzgjidhni secilën prej këtyre që të dëshironi. Unë po vazhdoj me Google Docs. Pasi kam zgjedhur njërin prej kategorive që është Google Docs, në faqe do të më shfaqen disa mundësi. Gjëja e parë është ikona e plusit. Ikona e plusit nga vetë emri Start a New Document do të thotë që të mundson të krijosh një dokument të ri, por vetëm se dokumenti i ri që do të krijohet do të jetë rrethësisht i bardhë, pra do të jetë bosh. Paraqitja përngjason me Wordin dhe ju mund të krijoni këtu dokumente nga më të ndryshmet, sipas dëshirës tuaj, mund të shtoni elemente tekst, imazhe e të tjerë. Por gjithashtu mund të përdorni edhe templatet e gatshme. Ja ku keni këtu më lart template gallery dhe po të klikoni mbi të, do t'ju shfaqen të gjitha templatet që ju ofron Google Docs-i. Këtu ju mund të zgjidhni secilën prej dëshironi prej tyre. Keni disa kategori që janë për shembull rezumet, që kanë të bëjnë me krijimin e CV-ve personale. Keni formate për letra, keni formate për projekte, keni formate për broshura të ndryshme, për receta e kështu me radhë. Përzgjidhni njërin prej tyre, unë po zgjedh një CV. Normalisht CV-ja që ju shfaqet është e plotësuar në formën e një CV e shembull. Ajo që ju mundson Google Docs është që ta editoni, pra të ndryshoni pjesët e kësaj CV-je duke vendosur të dhënat tuaja personale. Në këtë mënyrë ju thjesht ndryshoni të dhënat, por struktura e CV-s ngelet e njëjta. Le të vendosim të dhënat sipas dëshirës. Pra, mjafton të klikoni tek teksti, mund ta selektoni ata apo thjesht ta fshini me backspace, vendosni të dhënat, mund të ndryshoni tërësisht ato ose thjesht i përktheni. Vendosni emrin, një numër kontakti, adresën tuaj të emailit, vendosni aftësitë tuaja personale. Për shembull mund të vendosni lëndët në të cilat ju keni notat tuaja më të mira. Mund të vendosni eksperiencat tuaja nëse keni për shembull marrë pjesë në konkurse, olimpiada apo evente të tilla. Dhe mund të shtoni çfarëdo lloj seksionesh të tjera, për shembull hobit tuaja, çfarë ju pëlqen më tepër, me çfarë merrni kohën e lirë, librat që ju pëlqejnë më tepër e kështu me radhë. Tek shëriti i parë i menuve, ku keni file, edit, view, insert, ju mund të vendosni të insertoni edhe imazhe. Për shembull, mund t'i bashkangjisni në CV-s tuaj një foto tuajën ose një foto çfarëdo. Bëni upload from computer nëse e keni të shkarkuar në kompjuterin tuaj, përzgjidhni një imazh çfarëdo ose mund ta kërkoni atë direkte nga webi, pra ta kërkoni në internet. Klikoni search the web, vendosim CV foto si fjalë kyçe, përzgjedhim një imazh çfarëdo. Për ta pozicionuar imazhin atje ku dëshironi, përzgjidhni një nga opsionet që ju shfaqen më poshtë imazhit, cila mund të jetë në rresht me tekstin, e cili është i vetë klikuar, mund të jetë sipër tekstit apo poshtë tekstit. Përzgjidhni in front of text, në këtë mënyrë keni mundësi që ta poziciononi ku të dëshironi juve dhe nuk do t'ju prishet struktura e CV-s tuaj. Zvogëloj një për masat.
dhe ja ku vendos edhe fotoja e CV-s. Pasi keni mbaruar me të gjithë editimin, është koha që t'i bëni share dokumentit. Shkoni tek butoni share, i cili është butoni me blu lart në të djathtë, klikoni share dhe tashmë për ta dërguar detyrën në Google Classroom, ju do t'ju duhet që të kopjoni linkun, por shikoni pak, linku është restricted dhe thot only people edit can open with this link. Pra, vetëm njerëzit që ju shtoni këtu më lart, tek pjesa add people or groups, janë ata të cilët mund ta shohin këtë linkun tuaj ose detyrën tuaj. Në mënyrë që unë të kem mundësi ta shoh detyrën që ta dërgoni në Google Classroom, ju do të bëni change to anyone with a link. Ju do të krijoni mundësinë që çdo kush që ka linkun tuaj, i cili do të jetë linku që ju do ta dërgoni në Google Classroom, do të ketë mundësi që ta shikojë detyrën. Bëni copy link dhe ja ku doli link copy, pra linku tashmë është i kopjuar dhe done. Menjëherë kaloni tek Google Classroom. Pra kërkoni në Google Classroom ose në telefonin tuaj tek aplikacioni nëse e keni të shkarkuar. Keni kujdes, pra duhet ta dërgoni detyrën tek njoftimi përkatës. Bëni add or create, pra tek shenja e plusit, add or create work. Bëni add link dhe tek linku me të djathtën klikoni paste ose direkt nga tastiera bëni CTRL-V. Klikoni add link. Pasi detyra është ngarkuar, bëjni turn in dhe pasi keni bërë turn in, detyra ka përfunduar.